shekull jetë, Sadikut nuk i ka mbetur as një moshatar, madjas vlezrit më të rinj nuk i ka më. Vlezria, këtë jam shku për mbajtë si mua. Mi qime 4 vjetë a gjionë të, shikë, da punon e hecë. Banuri i Krushës Madhe pranon se punët i bën, ani se tashmë ka filluar të dobësohet. S'o punoj të ashe modë, o ligë modori. S'ka modë, mundi më bëjt modë. E pas këti 100 vjeçari tashmë kanë lindur edhe 4 breza tjerë. A kam rrinë edhe një pinë, a se pinë pinë me martuë. Edhe me dëgjim shumë të vështirësuar, ky ndjek lajmet e politikën në vend, madje ka edhe një urim për liderët kryesor. I shola zodi as dune trave që e kanë marrë për zodi as dune trave që e kanë marrë për Sipri Kosovën, i shola zodi e me jemë të mojë, atë dune trave.